Gjemi, a i gjendot se cili mund tjetë ndryshimin ndërmjet një punëtori dhe një biznesmeni? Po them se një ndryshim mund tjetë që një punëtor mund të bëhet biznesmen, ndërsa biznesmeni kurse si nuk pranon që të bëhet një punëtori thjesht. E drejt dhe mos guxoj kush që këtë t'ja propozoj dy biznesmenëve tanë, sepse ata tashmë, jo vetëm që kanë marrëdhënie me partnerët e tyre, por edhe me strukturat e tatimeve të cilët e kanë bërë fabrikën tamam si shtëpinë e tyre. Kapo Kaplani dhe Melamin Berati! Ja. Kam 4 orë që i fjetë teres. Dera mbyllur. Ku që ndra problemi? Ku që ndra problemi? Po 4 orë të teres i bje, nuk e shikon zilkën atje. Moj, ti e shikon që ne nuk i këme vrapë si lepoj, këtu jemi. Në regull, por të ashtë kompetencë e rojës sa të vinim ne. Për kë punon ti? Për Edin. Edi. Ku që ndërë problemi këtu? Një ndo një Edi tja. Në Milano, mos ke pasur në Milano, se në Shqipëri s'kam patur brenda. As kam pasur, as mbaj mend. Dhe ti e, flasim si të duashme, e. Me ty dhe me atë Edin tënd, me kush është ai Edi jot me. Serio. Ore, Quna, se i qekin i shumë shakatorju. E. Ku e ke blerë këtë shakatricën? Shakatricën? Ishin me ofertë të pagua një merë dy. Dytë të fundit i morëm ne dhe u bëm shakatorët të dy. Quna! Quna! Urdhra! Unë punoj për shtetin shqiptarë. Unë punoj për idealin. Me në krye, kryeministrin e këti vëndit, Edi Ramën. Të shkuar, o. Të shkuar. Edi, që është këjë, mo? Esha i që na u lutë bëshim deputet. I gjati? Bravo, a i që është të gishme i gjatë se unë. Aji, aji është. Por e Quna, se unë njënë ta si tepër në. Si me? Unë njënë ta si tepër. Po mirë, me po te ishë nga Facebooku, unë punë e madhe. Gjende, bëm kërkesë dhe të pranoj gjende unë. Quna, nga gjitha bizneset kam kërkuar analizë urgente për pushimin e punojse nga puna. Nëse analizër që mësillë ju, ishte analizë gjaku. Dhe jo vetëm një, po 500 analizë atyllë. Po falë, me analizë deshë analizë të sëllëm. Qarë deshë ti, ku qëndro problemi këtu? Asaj madhje është këj me eqë përmëri mua. Quna, më nëzirë një urgent listë pagesën e punojzve, kartën e identiteti fotokopje edhe tesën e partisë. Jo me, mos do dhe analizat e urinës me. Qa thët kjere? Quna, mos më shikoni këshoj e mua. Kam gjithë super pjeshku. Ti... Ke qenë super pjeshtë si që ka qenë Melamini super fik. Dhe fik nga i ziu, mjalt, mjalt. Qarë ke qenë super pjeshtë? E po ta pas ka kafshuar pjeshtë në ca vende. Asme eqë përmërimi mua. O Quna, ti lëmë këto. Ti lëmë këto se kam një altë madhë. Pa me këtë thua që në fillim, qarë ali këshu. Nuk e kuptoni që po plasë. Nduka si kur kam yrë detin në këmë. Po që do t'i në detë këmë, motra. Ska fisa një anija aty të qoj në bari për 2 ore gjysë. Që të duhet detin në këmë, ty shikosa e ti dhe në bregu i pareve të. Që të duhet detin ty, folë me folë. O Quna, nuk e kuptoni që nuk pëmlet do të borqë. Biznesmenët i shmangi ligjë. Tani, si do e bërë në dy në këto raste? Po ti këte nga thuaj, me këte nga të ishin që fillim, ti do të ashti si im ledhim në borgjet? Po. Pa ne po nga patën borgje, i dalim borgjit. Të tjera, jo, do të të rëgojme? Po.
E po më katet edhe parat unë si të regoj, për këto punë është me Lamini. Shumë sakt. Atere, ne ti më shoqe, për këto raste kemi Çimin. Keni ju Çimin në punën tuaj? Jo. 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 Po ku shko pa Çimi ti ma? Pra ndaj s'bën para këtë vend se s'ka Çimi ma. U kujtova. Ha? Kemi Shkëlqim Canin. Shkur Çimi dhe rasë. Qiqime, qiqime, qiqime. Mu da kete Çimi, po dy Çimra njësoj si banana mëj, si Çimi tone, ke, qarë ben këtë Çimi tuaj? Tani, i mbledh lege Çimi? Pa. Nuk vete unë. E po ky është problemi ke ju, se s'vjen Çimi ke juve, kurse Çimi tone, mbledh lekat. Tregoja me Lamin qarë ben Çimi? Neve i dërgojmë ati debitorit, i dërgojmë një, si juve si e benin, në përmjet kujt e benin? Në përmjet postës. O, sa largi bini, tani do t'i bini në përmjet Çimit, s'ka. Qimi shkon atje dhe i dërgojmë një SMS, i themi, o vla lekët, po su bëj gjallë për 10 minuta, i vem dhe i flem në shpi, ka që kollaj. Dhe Qimi po nuk stoli paratë, kontrolohet me warleles, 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 e tarnana po deshe. O quna, po po vrau vetën e? Po s'ka po vrau vetën e katë kotë se do t'i trashëgojë djallit, vajzës, ku dojë. Një pitën besës, kom shiu të tërve, ku dojë. O macës qenit. Po pastaj? Pastaj qafati të ketë. Oj të këtë qëfatë të dojë para do t'ja marim neve, ku do vije? Quna, da gortë, ma mbushët më dhe. Nga sot, do jeni këshëltarët e mi personal. E ti pse? Pse? Se më latë me gojë hapur. E, unë them të ambyllësh gojën. Qarë do ti me të mbledhësh borgjet me? Do të mbledhësh borgjet? Po. Po mirë me ke berë këshu ti e marë me pisleqe me gjera? Nuk e marë. Po si mund të mbledhësh para në Shqipëri pa vrarë, pa prire me ke gabim këtë punë? Ti e drejtoreshe, duhet të besh shdrejtoreshe të marësh para. Ska kuptim këtu. Pra ndaj unë them të fillosh kursin në neve, unë e këshën të ardhe du, po ti dzesja tonë në 6 me 82 orë kurs. Ajë që e zgjithun këtë punë të ashti. Alo? He me mama prap ty të mora unë? Ikme, ikme, ikme. Alo, Çimi? Të lutet vllaj shto dhe një nxens aty te klasa se u shtua dhe një për leksione. Në rregull, hajt. Ka të dhëna të mira. Ka shumë të dhëna të mira. Hajt. Faleminderit, Çuna, rrugë. Faleminderit, Çuna.